popullsia serbe. Besoni që do ketë skenar destabiliteti? Unë nuk besoj se do ketë skenar destabiliteti, jo sepse këto nuk dëshirojnë. Këto do dëshirojnë që nesë. Po ju pyes. Por edhe Vulini, edhe Dačići, edhe Vučevići, edhe Gašići, edhe gjithë ministrët e tjerë do të dëshironin të realizonin një plan, si plani për shembull i Banjskës, pasi e kanë marrë dhe detyrë, e kanë pjesë të asaj që serbët nuk keshin dorë nga hakmarrja, nga i diskreditimi që padhen shtatorin e kaluar para gjithë komunitetit ndërkombëtar. Dhe duket që fatmirësisht më në fund perëndimi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, me dy lëvizjet e fundit kanë filluar që të bllokojnë këtë nacionalizëm. Është një nga sukseset më të mëdha antarësimi në 17 maj i Kosovës në Këshillin e Evropës, një antarësim i merituar. Të shohim, ende s'ka vendim, se pa diskutim, për sa kohë që shikoni Vučićin që është i tmerruar dhe ambasadorin rus në OKB dhe zëdhënësen e ministres jashtme të Federatës Ruse që po tërbohet në çdo dalje kundra kësaj, duket qartë që vendimi është pozitiv dhe një nga vendimet më kryesore, më të rëndësishme për të ndaluar këtë revansh dhe këtë politikë shoviniste të qeverisë sërbe, është vendimi në datën 13 maj i rezolutës Kombet Bashkuara për genocidin sërb në Srebrenicë. Gjë e cila e ka tërbu Vučićin dhe besoj që në periudën në vimësi, edhe për shkak të tyre gabimeve, të kësaj gratske që Vučići me qëllim për t'ju kundërvën perëndimit, si pasoj e kësaj mbështetje, ndaj Bosnjë-Hercegovinës, ndaj Kosovës, ka marrë këtë vendim për të vendosë edhe Vulinin, edhe ministrin tjetër Popović në këtë qeveri, por unë besoj që e ardhmja politike e Vučićit është drejt fundit. Kolonel, kam edhe një pyetje, jo vetëm me ekspertizën tuaj të thellë, por edhe me intuit. Po shkojmë drejt një konfliktit të madhë botror, pra është ky aksi Rusi, Koreveriut, zbresim